një aeroplani vogël u përplas në një rrugë të ngarkuar dhe piloti e pasagjeri arritën mrekullisht të shpëtojnë dhe të mbjetojnë. Sipas mediave të huaja, bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur në A419 në Gloucestershire të Anglisë në orën 16:45 pas ditën e së martës. Ata nuk janë lënduar dhe një ambulancë është ndalur pasi kanë mbërritur në vend ngjarje. Një dëshmitar tha se dukej sikur ishte ngecur dhe hunda i ishte zhytur në rrugën kryesore. Përplasja ndodhi afër aeroportit Euston Down në Frampton Mansell. Në bord ndodheshin dy persona të cilët do të vlerësohen nga shërbimi i ambulancës dhe mësohet se nuk janë përfshirë automjetet të tjera, kanë thënë autoritetet. Rruga ishte e mbyllur në të dy drejtimet.